besoni se Zoti ruan njerëz të mirë. Ju duhet të jeni krenar me burin tuaj. E jo, duhet ta gjeni një zëvendësim për shpendin. Shpendi më nuk do të punon aty. Mos kanë dhe kafje. Më kanë dhënë taksi rrotë me ty shpend. Më nuk do të punosh aty. Ja malet? Po, një malet. Mali, kush është? O, oh, shpend! Hajde, urna. Urna, mir. Hajde, mirë, faleminderit. Hajde, urna. Mirë se ke ardhur. Mirë se ke gjetur. Po, zotri, urnoni policia jemi. Jam tu i pato burën këtu me anë, po kërkojnë diçka në përdo kjerë, po bojnë. Ti që ovo? Po, me të më qatë. Qysh? Po. Mirë, bani. A mundesh ma përshkru edhe njëherë situatën? Sa persona kanë qenë edhe si ju nduka ta persona? Edhe në fund kam vendus mi ju ndimu aty. Të pak të një. Si e ke dorë? Po më dhe, mirë. Masi shtova po më thyë krejtë. Më vjen keq që duhet me mundu pak. Por në duhet deklarata jote. E di se ke do një deklarat para e tu e si tim, por në duhet edhe ndo një informat tjetër. Kemi dyshime shumë. Ky është një grup shumë rrezikshëm. Bile thonë se është një prej grupeve më të rrezikshme në rajon. Kështë që sa ma te për informatat që kemi, aq do ta kemi më lehtë me i kapë. Ka më mundu? Mirë, të ko, a mundosh me një përshkru skenën, njerëzit? Qka do që të kujtojtë? Unë hynë ata jo baroka. Ha? Në kapi nevoja dhe kovit fundit, po kam problem me stomak, qka? Edhe ato i posh ata. Më do këtë në dyshimt, dhe më kapi panika, s'ma moj ka as me ik, edhe lajmë rova policin. Shumë mirë ke bo. Po, a më diktun, edhe nuk pedi qysh, nashta ku më fol me zoh shumë të naltë. Se. E qka bëjsh në ta, kur i peti? Nga rkojshin pe një kërët një kartë tjetër. A kanë ndarku shumë? Një bagash, e kanë mu shplat. I sa vetura, për të me thonë sa kere kanë qenë aty? Kanë qenë dy kere. Dy. A të kujtojt prapërsisht sa njerës? Nuk e di si jam i sigurt 5 ose 6 apo ndoshta 10. Mundesh me i përshkru pak? Po, ai tipi që më nxoni, tipi i shkurt, i zesht. Thank you.
Hajde. Hajde shpejt. Ky zotriu të shpitali. Po po, taku. Po, e mora vesh se i ke marrë një deklaratë, për më duhet edhe unë ta marrë një deklaratë, sepse unë duhet të mirën me te. Pra, vazhdojmë. A të kujtonë si duke i kryesori? I madhë, një farë më rëllone, a i kur po i tha ati tipit që më zoni vraje. Me njerë si të pa tha vraje? Jo, në fillëm më pyti a i pëllec. Në i thash pëllec si ja. Mas ne më pyti që a i të bo këtë. Në i thash nevojen. Mas ne a i më pyti a të modhen atë voglin. Në i thash të modhen. Mas ne a i tha nuk e di bashkë mirë qka. Ma murë telefonin e këshyre edhe tha policinë pas ka lajmru. Vroje i tha ati tipit. Edhe ikën, hypën në parkere. Po s'di që ndodhi, a idealis së mvrojti, faleminderit zotit. Edhe policisë që erdhën shpejt. Mirë, mirë, mirë. Po atë kujtojnë në një detaj, si dukeshin ata. A i din qëfar kere ka pas? Pa i prej tute s'ko mujt me po edhe shumë. Kejtë erë mu bo, në thashe hongra. Atë kryesorin e kam po, atë e moj me. Me pa pra kujtojt? Po me po më kujtojt, po i shoba së shë. Sa largë e kanë, kur i ke pa ata? Një 25 metra, atë 30 mas shumë ti. Na i foto me telefona i ke ba? Kujt i ka shku me një allo. Mirë. Ke a kry, a me më shku në tash? Me që dhe pa. Dhe që qënë, ti a di me vizatu? Po mërë, në shkollë e këmë posë gjithë pesë, më zatim. Bravo. A kishe mujtë me provu me na e vizatu si është duka i kryesori, do një karakteristikë ti, a? Po e provoj, bre. Shumë mirë. Ja unë t'i këtë një letër në valë, tu, një dhe gamësin, edhe të ndot t'ja gjeshë ato karakteristikat kryesore, a? E unë t'alë sëllë t'ju dhe një kafe. Të konstatohet diçka me saksisha. Këta njerëz janë shumë të vëmendshëm. Nuk lojnë gjurmë. Duket që kemi të bëjmë me një grup që ka shumë eksperiencë. Mu, ky kujdesi ty një të prunë është gjurma vetë. Për ndonjë një detaj më konkret? Jo. Çdo gjë që kam gjetë, çdo gjurmë që kam gjetë, është thjesht e pavlefshme. Shef, unë kërkoj të marrë këtë rast e ataj vetë. Jo, shpend, këtë rast do të marrë unë vetë. Por, unë isha... Ska, por, këtë rast do të marrë unë vetë. Është një grup me shumë përvojë dhe do të merret me këtë rast një njeri me shumë përvojë. Ti, Albert, për çdo informant të re, me lajmëra. Pa tjetër, shef. Shkova. Jitën e mirë.
Do thot, unë s'pas në provoj. Qënë këtë më parkën e Gërmis, ku kemi has një vetur që e dyshim, është pasat, ngjyre kuqe, targat janë 03378 Charlie Uniform, 03378 Charlie Uniform. Nëse ka mundësi me qëllë njësit në dinë se... Në regullë, me njerë. Jino anë ty, cilë arë të gjenë ca juaj? Por në një zonjë. Për nga pëthër në zonjë? Falem diret. Policia do të vijë me njëherë në vendin e ngjarjes. Nit. Dërdoni, këtu pari e Albana e ndë nuk arë. Po pikrish kjo mund dështë. E pëse s'karë kjo? Nuk e ti. Nese, e dëgjova lajmin me policët edhe mendoj që duhet me qu edhe forensikën, kështu që there forensikën dhe qëhet e veni. Në regull? Patjetër. Mos insisto se kote ke. Mu shef, unë e po du me bo. E, ti po do me bo, po ja që unë vendosë, edhe këtëherë kam vendosë që unë ta marrë këtë rast. Pundja ka kohë që s'kam punu as gjë. E di, shef, po... Ha, po, ha, me ndonë si janë plak, edhe që nuk di ma me ba? Jo, bre, une, po, të kuptaj ty, po... Dhe gjo shkend, këtë herë, ti pusho, lej edhe tjerë dhe të punojnë diqka. Në regull. Aja, po, shkend, lej. E, qka u bo me atrasin tjetër, që... E, vi gjatoj? Mundova së mujta. Fandet, ke mundu pak, po me na falj. Tash mundesh me shkuje i lirë. Edhe për çdo gjë që të kujtohet, lirisht na njofto. Po më kanë marrë telefonin? Mirë, do ta gjejmë edhe telefonin. Okej. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Zët, si t'ishte Salvador Dali. Njësë se do t'mi adha Albertit, mi alë shumë nësi. Qushë. Thank you.
Alo, Dardan, Albana jam. Ngom, jam market. Ha, a nuk pas ka çokolata? Po, po, ka, po, jam të i pa një dy djem. A din në këtë postën përbal, këti marketit me kërcrojnë këtë shicën me fika. Ku jetë tani? Qëtë marketin ku blejt zakonisht bre, po më duhet ndim dërgoje sa ma shpejt ikon. Kujdes ti, mos rreziko asë gjëndimat vjen shumë shpejt. Në regu, veç për putu të na mos pelendojnë këtë shicën. Në regu. Alfa 2, për bazën. Kërcnim me armë të ftohtë në zonën C, afër postës. Ka Dardan? Albana, pas ka një problem. Ku esh? Në market. Pas ka bli arqë për shpet, po thirë mi ndimua. Dardan, ku po shkon? Albana, kish një problem edhe me ndoha me shumë ndimu. Dëgjoha, policia veç është nisë. Po, po, Albana, kish nevoj për ndim ton. Jo, jo, s'ka nevoj. Puna jote është këto. Po është Albana dhe ka nevoj për ndim. Ndima po i shkan. Puna jote është këto. T'lute. Gabova, bërë me shkrytë edhe njerë, më falë. Se kjo telefoni së ka dirë mu më ngi mbushje. Ta është shqytë koni unë gentlemana, ma kështë pagu qëtë mbushje, apo? Pajtë së pagu i vetë. Ski ti ima diçka? Asë më në shme dalë që të t'i konë me thymë, duket është një market që t'u afer. Të vilo shuqni me policinë e Kosovës jam. Kalo shuqni. Policia, turnaj! Ej, shpend. Moj. Kam thonë shpend një qënë herë. Kriminellat sa do të me që më konë. Prapë në fund kanë qefë më doktë. Gabojnë. Ja, ato i kanë gjinë pasyre të kereve. Bandit me sensë humori, ko. Po, dhe me bukura është që në ato letra ka gjurëm. Ka gjurëm të kishtave, ka gjurëm pështymës. Këto gjurë, ma naqojnë dikon? Po, shpeng, naqojnë laborator, ma naqojnë dikon. Po, prej se kemi nevoj për ko, mi egzaminu. Po, e rëndësishme është që e kemi një pistë. Shumë mirë. Duhet e lemre reagimin, a ti do t'i bëtë qefi shumë. Nuk e di pëse s'ponet mu këtë rast, ta jetoj, po insista na i vetë me marë rastin me jetu. Po, shpeng, bre, ka rast e tjera. E di që ka rast e tjera, po. Që kjo rast këmë banë për shtypje. Falë një përbonesën. Falë qoftë. Nejtëm, nejtëm, hajtash, mos e fry. E, s'tjap qokolatë ty. Por. Qokolata ti, a une kafet. Faleminderit. Kafet i këni primirë. Falë t'lut nga pramirë përbonesën, po. Po ta falë i kësa jere. Nervoz më duket me? Ana, kjo. A, në mgesë a djelit. Nino në dytë, cila është urgjenca juaj? Nino në dytë, cila është urgjenca juaj? Po, zë tri urnani? Po. Nino në dytë, cila është...
A është e lirë? E lirë dhe pambarën. Kush është tu? Po Koso... Po përkëm për vetë. Humorist i qeti. Po nejse dhe të humorist. Dhe që kë humori mës të shkona veç me deka, shef. Shpendi për mërim pak im rol. E shpendi... Këtë erim bankë. E... Njerëzë dalin pe bankës me qitë ftyrë, kur nuk ju dalin paret, apo? Jo. Isha në bankë me pyjtë diçka, po ish pas bavonë, kësh... Po nejse, si do që tjetë, nuk kesh me shiku për pare. Në bankë s'ke që ka me shiku tjetër, aty s'ki me pa filma. Po shef... Pa ta tregu që ka me shku me vizitu familjen e malit. Po? Kje shef... Penzionin që po e mërshin... As për qëra, as për jo delke. Të merre kishin pun të shef... Nese nuk deshta me jau tha këta, po... Mas jo qilë teme, po jau tham... Unë e kom vendos me nda një pjesë të rogës... Teme me ta. Mirë shumë... Nëse është ashtu... Atër edhe unë po bashkan gjitim. Jo, shef, unë nuk e tash... Absolutisht po. Shefi ka drejt. Mire ka shefi. Po bashkan gjitim e van. Po bohëm tret, shef. Edhe në kur bohëm tre veta, nuk me bjena s'njone të qysh me shtrengu rrypin shumë. Po, nuk e tash unë me nëjtë qëllim. Gjosh, me shumë mirë, që nëjtë regove, shumë mirë. Zuar për... Për një të tre. Zuar me ujë, a? Me ujë. Gjysh që jam dhe ke ujë nuk është rëndësishëm për jetë. Është vetë jeta. Ju, bravo, në shtajnë. Mirë, apo më tregoni pra se më keni tjera.